Vetëm unë. E thanë gjithë ata që kishin bërë pyetje për lojën. Ata që nuk bën pyetje për lojën, kanë luajtur blofin dhe nuk kanë ngritur dorën. Disa kanë ngritur dorën me vonesë. Jo, dhe kanë ngritur disa dorën. Kanë luajtur blofin pra. Blofi pra në poker. Se Lulis pa ngrit apo ngrit edhe unë dorën. Ka një person apo blofi. E di çfarë blofi, që ke thënë një pyetje të keqe ngrit edhe ti dorën, sa e s'pa ngrit dorën. Ne pra ne po themë, bëre me qëllim ose jo? Po e bëna me qëllim për çfarë? Cila është arsyeja që mund ta kemi bërë me qëllim? Julis besoi që kur se din mos e bëj si pyetje fare. Ti mor plak, si po se di, nuk e bëra me qëllim. Jo, nuk e bëra me qëllim. E bëra për arsye të mia. Jo, më keni bën me qëllim me syra seriozisht e keni. Jo, më po po. Jo, seriozisht. Unë po përpiqem të argumentoj. Tani ti tani ti thu krevati 6, karriga 3, e hu ve kosh. Po, dhe lini mua vetëm me rigen tani. Dhe i thash, s'ka nevoj për ty. Ai e gjen vetë, mos i përfshik ta bër. Ë? Ai e ka gjet, ja pas ka gjet. Ai thuaj çik Romeo s'është merak. Thuaj çik ta di edhe Romeo. Bravo. Unë po jo se jam në merak unë. Ai keni nuk jam merak. Unë e di për çfarë. Ai keni për me, ai keni seriozisht. Vetë për çfarë? Vetë ai strago. Vetë ai strago. Di për çfarë shqetësoj? Mos e shfrytëzoj çdo çdo gjë. Nuk po shfrytëzoj asgjë. Mos e shfrytëzoj skep punë ti më vëlla. Kur si e përfshin skep punë ti më marr. Ku e di ti çfarë punë kam ose kam punon unë? Pas skep punë ti më atë mas është i rritur ai më. Ai është ska burr tjetër më. Kush valla, unë se thash për këtë, thash për gjithë situatën, për veten time, për gjithë. Për veten tatë gjej vet, gjej vet. Unë e di vetë do ju. Hajde ti, hajde ne gjithë ta çojmë që ta gjej unë. Po pse pse u tremën nga ky gjë? Ti çfarë patën? U tremën se kam frikë ty për ne. Po na atë se di unë. Po çfarë pse? Po çfarë pse u tremën? U ti e frikacak se çam thënë. Ndërkohë që unë do të thash të kundërta vetë ti. Jo, jo, jo. Ti më the mua je frikacak. U thash s'ka më si frikas ty as një as ti. Zero. Ma the mua, mua se çam thënë. Dhe thash, ti njëri që që do ta gjesh më një herë se kush është ai që çon. Kjo është frikë valla. Jo. Se do më e pa armikun. Armikun mund ta kesh edhe mbrapa, mund ta kesh edhe krah, mund ta kesh edhe poshtë, mund ta kesh edhe fshehur. Do ta gjesh ti. Çfarë? Prandaj flet për besimin për shoqëritë këtu. Si? Prandaj flet për besimin, se janë kontradiktorë ato gjithu. Aha, mirë, vazhdo. Po mor plak, ma the që para burs. Ore Romeo, edhe një herë kur kam një dyshim për një person. O, o, ke lojë tani. Ore un vet, dëgjoj më gjë se të bën mirë më burs, se pranë se jam mësuar me debatu me njerëz pa argumenta dhe e bëj ti si ata. Tani un po them, un vet. Pas një argument kë. Fol si për fol. Kur i keni varë që po përsërisni keni çerë fare të mirë. Po çam i thon më kusle, asi argument nuk ka, zero argument. Un po them, un po të kemi dyshim se dikush më ka bënë të futur këtu. Përpiqem ta gjej vet, nuk them hajde mblidhemi këtu tash. Dhe ngrini dorën. Nuk e justifikon veprimin. Se? Nuk e justifikon. Nuk e justifikon. Ti po ti gjose je kaq i mirë vllah, thuj vet pyetjet e tuaja. Thuj këtu edhe mos i thon tjerë, thuj. Un? Ha më thuj. Po pse mos i thon? Po pse? Po s'dua bla. Pa, s'do bla, pse ke frikë? Ka frikë? Po patjetër. Nga ty, po. Jo, nga unë s'ke frikë fare. Unë si fus të merri na një më ti. Ne më thon ti tuaj? Jo, më ngrita se kisha frikë. Se ngrita dorë. Unë blot grupi aty zemra. Jo, s'është një më bëj si me Graciano. Gaz nuk kam argumente apo gjë. Çfarë pyetjet? Hajde ti. E thënë herë, erdhi këtu po diskutojmë. Ne veta vetëm. Ta mbyllim, ta bëjmë se do fitesh. Hajde ti. Ky ka tjetër kund. Ka bën ai pyetje me nxerr kundërshtarit vet.